Jemi në pjesën e tretë të Studio Live, do ndalemi me njërë të tituj, pa humbur kohë dhe kalojmë të iftuari që kemi në këtë pjesë. Një intervjist për Studio Live në Report Televizion, juristi Kreshnik Spaju tha se pas zgjedhjes së Fredi Belerit si eurodeputet me partinë Mitsotakis, presidenti Baran Begaj duhet të shpalli zgjedhjet e parakoshme. Ai tha se Beleri tashmë është në konflikt interesi pasi nuk mund të jetë i zgjedhur në dy organe njëkohësisht. Ish-kryeministri britanik Tony Blair ishte në Prishtinë këtë hënë nga ku tha se lufta për Kosovën ishte për të gjithë perëndimin. Presidenti Osmani e vlerësoi hero të popullit shqiptar. Në Prishtinë ishte edhe zoti Rama, i cili tha se politika kosovare duhet të ketë udhërrëfyes Ibrahim Rugovën, që e dinte mirë vlerën e Alatëve. Sekretariati i Etikës përjashtoi 10 ditë nga kuvendi Flamur Nokën për kaosin seancën e kaluar, bllokim të foltorës dhe gjuhën ofenduese ndaj Nikollës. Noka i veshur me bluzën Lironi Berishën dëmtoi dhe mikrofonin teksa i ndaloi fjalën kolegut Naço. Gjykata apelit uli dënimin për Rej Metën në 18 muaj burgim nga 2 vite e 3 muaj që ishte dhënë nga gjykata shkallës së parë për vrasjen me grusht të biznesmenit Armando Meshau në Vlorë vitin e kaluar. Meta është djali i anëtarës së KLP-s Nurihan Sehiti. Euro sot po këmbet në vlerën më të ulët historike duke thyer të gjitha rekordet e deri më tanishme. Sipas kursit zyrtar të BSH-s, sot një euro po këmbet me 100.2 lek. Shifra më ulët ndonjëherë. BSH-ja thos se rënja e euros vjen nga fluksi i valutave dhe shtimi i turistëve. Dy biznese në Durrës i kishin zënë hapësirën e plazheve publike u gjobitën. Task Force-a doli në teren pas kronikës denoncuese të Report TV për mungesën e plazheve pa pagesë për qytetarët, po kështu u ushtruan kontrole për motorët e ujit, që shpeshherë janë bërë shkak për aksidente. Pavarësisht të rritjes së të djathës populiste, grupi partive popullore evropiane i qendrës së djathtë doli pari me 186 lig vënës për dhomën me 720 ulse. Qytetarët e Bashkimit Evropian për të votuar në 27 vendet anëtare mes 6 dhe 9 qershori. Do të rikthehemi edhe njëherë vizitës së zotit Rama ditën e sotme në Prishtinë dhe njësra aktivitetës që janë zhvilluar ka patur të pranishëm figurat të larta të politikës ndërkombëtare si ish-kryeministri britanik Tony Blair, paruar dhe ish-kryeministin tjetër, italian Massimo D'Alema. Pikërisht për këtë vizit, situata me fundit dhe atmosfera në Kosovë, kemi tëftuar në këto momente mik të Studio Live, zotin Sadri Ramabaja. Sadri Ramabaja, përshëndetje, falemderit. Përshëndetje edhe ty, Arbër, dhe shikuzve. Dalemi të kjo dit e rëndësishme. Si e gjenë Kosovën, këj 25 vjetorë, zotin Ramabaja, pasaj do kalojmë edhe të vizitat, mesajet dhe rikëthimi dhe ridiku i atyre për plasjeve që me sa duke zotin Kurti ka me zotin Rama tashmë të dukshme. Po është një datë historike që shërben edhe për një lloj rikapitulimi, një rifreskimi të edhe me përballje me ndërgjegjen tonë në raport me atë çka si popull e si komb kemi bërë që të çlirohet gjysma e Shqipërisë pothuajse, që sot i thuhet Republika e Kosovës, në qershor të vitit 1999, natyrisht me mbështetjen e fuqishme të aleatëve tanë perëndimor, por asgjithash me intervenimin e NATO-s në 50 vjetorin e saj të ekzistencës. Dhe sot Kosova vije në këtë përvjetor jubilar të rëndësishëm si një republik funksionale, demokratike, me një rend gjithnjë e më të etabluar në rrafshin e të drejtave të njeriut, e cilësuar si demokraci funksionale progresive, madje për shumë që ka kampion në Ballkanin Evropian këtë sferë, ndërkaq në rrafshin esencial që do të siguroj perspektivën e saj si entitet politik, e kam fjallën për fushën e mbrojtjes, ajo ka vjen në këtë jubile me një strukturë të fuqishme të sigurisë mbrojtjes. FSK-ja është të
tashmë garant i lirisë së saj dhe në këtë përvjetor ndoshta është suksesi më i madh i Republikës Kosovës. Dërko, zotë Ramabaja, si e keni parë këtë fjalë të zotit Rama ditë në sotme, rikthim të rrugovizmi? Pra është era parë që ishte një qasje ka që hapur e zotit Rama që është pro zotit Rugova. Unë kam përshtypjen se zotit Rama nuk e një filozofin nëse mund të quemi të liderit të LDK-s Ibrahim Rugovës, dhe prandaj shprehet kështu, sepse nuk, në esencë nuk e një. Rikthimit e rrugovizmit do të nënkupton të de facto mos lëvizje për para. Për 10 vjetë sa kam bizotruar ajo filozofi, që me fjallorin tipik të një studiusit të publicistikës, njohësit të publicistikës dhe retorikës, po me një munges të theksuar të njohjes së mendimit politik, aje cilëson të si një refuzim estetik, por edhe Edi Rama, edhe Ibrahim Rugova më në fund, që është e vërdeta qenë bindur se duhet të dilte në sken ushtria shlirimtare e Kosovës, që të përmbyste atë denigrim që ju bë shqiptarve për 10 vjetë të apartheidit në Kosovë. Rikthim të Rugova do të thotë rikthim në apartheid, dhe ky është absurdi që del prej një politikani, do të thosha për shumë qka, aksidental në krye të Shqipërisë politike. Pra, po, ndalemi pak më gjatë, zotë Ramabaja, cilat kanë qënë pikat e erta, ose ato që nuk shkonin me qëndrimet që ka patur zotë Rugova në atë periukohë, se jo të gjithë janë kaq familjarë sa jeni ju që edhe i keni përjetuar vetë, kam përshtypjen ato qëndrime. Nuk është çështja thjesht se nuk e din, nuk e njohin atë periudhë dhe shumë personalitetet të artë. Jo, flasë edhe për brezat e rinë, ndoshta që brezat e rinë nuk janë familjarë. Sepse është retushuar historia komplet, sidomos historia politike e Kosovës për prej vitit 81 këtej, sepse ne kemi rehabilituar ata që i shtypnin kërkues demonstruesit që kërkonin në Republikën e Kosovës dhe erdhëm deri në absurdin ekstrem sa që të kishim kryeministrat të Republikës e Kosovës, njeriun që angazhoj prej 82-ës kundër Republikës e Kosovës. E kam fjallën për Isa Mustafën. Dhe naturisht nuk ishte i vetëm ai. Ne erdhëm në situatën kur ç'është e vërteta njohësit e mirë të artit ushtarak e thonë me dhimbje. Nëse në periudhën e lidhjes së Prizrenit kishim një angazhim pothuajse dikun rreth 12% të popullsisë së aftë për luftë, ndërkësh në periudhën e pavarësisë kjo përqindje shkoi te 16-shi, në periudhën e luftës së ushtrisë shqiptare të Kosovës për shkak të qëndrimit absurd ahistorik të lidhjes demokratike ra në 1.8%. Vetëm ky fakt historik është i mjaftueshëm për intelektualet e përgjithshëm që ta gjykojnë më në fund realitetin historik ashtu siç ka qenë. Nuk kemi nevojë ne për elogje të tip të tilla siç i thuri sot Rama për qëllime të politikës ditore. Për aq kohë sa njohësit e sociologjisë, historisë politike, filozofisë vazhdojnë të tallen me inteligjencën tonë, inteligjencën e një kombi, që është e vërteta, ne vazhdojmë pastaj të kemi këtë pozicion që kemi. Jemi një grusht i vogël që të bardhës duam të i themi e bardhë, të zezës e zezë, por gjithmonë në kuptimin që nga ky refleksion pozitiv, sepse jemi 25 vjetë më vonë dhe do duhet definitivisht që të ndërgjegjësohemi, që të ecim pastaj si kombë për parë. Nuk mund të ndërgjegjësohemi për aqë kohë se nuk e them të vërtetën. Cila e vërtet, zotë Ramabaja? Ne e bëni më shumë detaje. E vërteta është se lidhja demokratike ishte kundër UÇK-s. E vërteta ishte se nuk angazhoi lidhja demokratike për qëllimin e Kosovës, për rikthimin e autonomisë, që ishte de facto e pamundur, sepse nuk ekzistonte, si të thush, substrati që e mbante në jetë ishi Jugoslavinë dhe kushtetutën e vitit 74. Pretendimi për ta rikthyer autonominë e Kosovës dhe për ta mbajtur në një mënyrë ose në tjetër ende Kosovën si pjesë të Jugoslavisë e kishte shtyr për 10 vjet apartheidin në Republikën e Kosovës. Le të kuptojmë qartë,
ishin idealistët të mdhej të tipit të Adem Jasharit, një lloj ADN-je Timoteut antik grek, ata që e përmbysën komplet realitetin politik të viteve të fundit të viteve 90-ta. Dhe de facto du ta pranojmë, politika dështoi. Dështimi i saj ishte ekstrem, i dëmshëm për kryengritjen dhe çlirimin e Republikës Kosovës. Këtë nuk e thon as Akademia e Tiranës, as Akademia e Prishtinës. Për fat keq, si rezultat i kësaj heshtje dhe këtij shtrembrimi të realitetit historik, kemi elogje të kësaj natyre bombastike për qëllimet të politikës së ditës. Në kohë përkaluar të një tjetër element, mesazhe që dhan edhe Zoti Blerë, por gjithashtu dhe Zoti Dalema, që tha një nga arsyet që ne pse bombarduam ishte edhe kapja e Zotit Rugova nga Milošević. Po ata nuk do duhet ta lejonin që Rugova të shndrojë në peng të Miloševićit. Ata do të mund të bënin çlirimin e Rugovës edhe më herët, sepse kishin informacionin se shtëpia e tij ka qenë rrethuar, dhe atje nuk mund të shkonte UÇK-ja ta çlironte. Ndërkaq, një pjesë e mirë e qeverisë ishte jashtë, ishte në Tiranë. Unë kam bërë paralele në disa analiza të mia mes fatit historik të Rugovës si peng dhe fatit të Izetbegovićit si president i përgjithshëm, në çastin kur Izetbegovići, me që kam pas rastin të njihem me një prej ushtarakëve të tij personalisht, në çastin kur ai ishte marr peng, automatikisht e kishte refuzuar pozicionin e tij të fliste më për si nga pozita e kryetarit të Republikës, duke thënë se tash e tutje jam peng dhe nuk jam më kryetari i Republikës. Dalema dhe të tjerët politikanë të kohës, që është e vërteta, nuk ishin sjellë në përgjegjësinë e duhur në raport me Rugovën. Kuptoj. Ndërkohë, mos takimi i Zotit Rama me Zotin Kurti dhe deklaratat, sidomos ato që kanë ardhur nga Zoti Rama dhe nga Zoti Kurti, po ndalemi të ato të Zotit Rama që i tha duhet të jemi dhe të sillemi më mirë me aleatën ndërkombëtar, pasi politika vendase mund na japi të drejtë, mund të fitojmë shumë vota, por në breza mund të humbim gjithçka kemi arritur deri tani. Kjo është njëra prej deklaratave më të papërgjegjshme që ka artikuluar Edi Rama deri tash. Ky është presion i llojit vet që Republika e Kosovës të shkojë drejt federalizimit të saj, sepse pranimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe konform draftit ekzistues të Bashkimit Evropian, të këtij drafti franko-gjerman, nënkupton de facto federalizim të Republikës dhe një lloj ndarje e butë e veriut të Kosovës për periudhat afat mesme që të shkojë drejt aneksimit Serbisë. Të vish në Prishtinë dhe të thuash këtë është thjesht presion ndaj Republikës Kosovës. Rama do duhet ishte spaku në nivelin e deklarativ, në nivelin e kryeministit të Kroacisë. Nuk e bën dot as atë. Prandaj është më mirë të heshtin. Ndërkohë, ky mos takim me Zotin Kurti si e shikoni? Po, Rama ka përgjegjësi historike, sepse ka sabotuar dhe ka blokuar funksionalizimin e real të jetës politike në Kosovë në një moment kritik. Në qershorin e vitit kaluar, duhet të mbahej mbledhja radhës e dy qeverive tona. Unë po shpresoj që në gjatë shtatorit të këti viti duhej gjithsesi të organizohej një takim i tillë dhe atëherë pastaj hapet mundësia që të ecet tutje. Ndërkaq, sa më shpejt që Rama del me deklaratën faktike, taksative, se Shqipëria lëshon Ballkanin e hapër, hapet rruga për bashkëpunim real. Po ndërkohë, më bën përshtypje diçka, zotë Jamabaj, ju jeni shumë kritik me zotin Rama, e drejta juaj, por unë ndjek zhvillimet rajonale. Shikoj kritika ndaj zotit Kurti nga shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, kritika të forta zoti Ahmeti, Ali Ahmeti, e ka thënë. Shikoj nga kryetari, ish kryetari, ja ta mbaroj pyetjen, nga ish kryetari i komunës së Preshevës, zoti Shqipëri Marifi, e ka akuzuar egër fare, gjithashtu dhe zoti Abazovic në Malin e Zi. Pra, zoti Kurti nuk ka fare përgjegjësi në gjithë këto situata jo të mira mes shqiptarve jashtë Kosovës, flasim Shqipëri, Maqedoni, Malzi, etj. Unë e kuptoj se ti je breziri dhe nuk i nje. Ali Ahmetin unë e njoh prej vitit 87 dhe kam pas sekretar të organizatës ilegale, LPK-s.
Lëvizjes Popullore për Republikën e Kosovës. Ai është pengi Edi Ramës dhe humbi politikisht pikrisht për këtë peng mbajtje vulletare, do të thosha unë, naive. Ndërkaq mos u prek se kam personale asgjë. Ta zish në gojë një bashkëpunëtor të Vulinit, siç është Çiprim Arifi, dhe një person tjetër që ka hyrë në histori tashmë si mbështetës i luftës hibride serbe kundër interesave të Malit të Zi, siç është Dritan Abazovici, është e pa kuptimt. Nuk mundet një kryeministër i përgjithshëm të jetë, si të thuash, i barazvlefshëm me këto mbetje të shërbimeve serbe. Okej, okay. ju jeni ndoshta më mirë, por Zoti Kurti, si e shikoni në raport me gjithë faktorin shqiptar jashtë Kosovës? Pra shikoni që është në rrugën e durë, apo si pas jush? Unë mendoj se Zoti Kurti po i shërben unifikimit të forcave progresive nacionale shqiptare. Kjo ka ndodhur pjesërisht në Macedoni, ka ndodhur edhe në Luginën e Preshevës. Në Preshev, ai Çiprim Arifi që del ore qast në fotografi me Vulinin e ka humbër, si të thush, terrenin politik. Ai është prezent vetëm në mediat që janë përcaktuar ta luftojnë qeverinë e Republikës Kosovës. Dhe i krijohet hapësirë tutje edhe në Prishtinë edhe në Tiranë. Faktori politik shqiptar përgjithsisht në gjithë hapësirën shqiptare edhe në Republikën edhe në Shqipërinë politike shehte personi i Albin Kurtit një figur unifikuese në raport me interesat nacionale afat shkurta edhe afat gjata, që është e vërtetë. Këte ka mundësi ta korrigjoj këtë veprim e Edi Rama, mendoj unë, dhe është mirë në rase e korrigjon, mundësin e ka shumë ideale që brenda shtatorit ta korrigjoj dhe të ecit tutje në një hap, sepse fundi i kësaj vjeshte mund na presin ndeshtrashat paparashikueshme. Po nuk ka teza që vetë vendosja mund të rikandidoj për sëri, pra mund të jetë pjesë zgjedhjeve parlamentare në vitin 2025 në Shqipëri. Ju duket që qëndron, duhet ta bëj vetë vendosja apo jo? As nuk qëndron dhe as nuk pres që ta bëj. Ai ka qenë një eksperiment që në start i dështuar dhe nuk do të duhej që ta bënte. Pres që në këtë drejtim të korrigjohet kryeministri Kurti. Edhe për ta mbyllur, zotë Ramabaja, në thelb, cilat besoni se janë arsyet e këtyre mos marrëveshjeve që kemi mes vete? Plas nivel qeveritar, se populli është normal. Sot gjithnjë më shumë kam përshtypje se nuk është çështje kapricioziteti, mos durimi personal e tjerë, është më thellë. Që do thotë? Historia do ta dëshmoj se për fat keq gjasat janë që të kenë arsye të thella. Mirë. Erdhëm në fund të kësaj bisede. Zotëri Ramabaja, faleminderit. Kënaqësi që të kisha si gjithmonë. T'lutem afër. Faleminderit. Mirë, pasaj interviste, është koha për të shkuar në reklama, qëndroni me ne, kthehemi pas pak me lajme të tjera.